Kryetarin e Bashkisë së Pulqisë Lefterallën në telefon. Zoti Alla, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë dini, çfarë ka ndodhur? Tukë brigadinë, brigada e turnit të parë në një nga galeritë e Batrës në njësinë administrative të Martaneshit. Ka patur probleme në minjerë me gazrat dhe të gjithë kanë dalë jashtë. Kemi vetëm një person në gjendje jo të mirë, por si pas informacioneve të spitalit, është jashtë dhe zikut për jetën dhe të prejnisi me helikopter për Tiranë. Ne patëm pamjet pak më parë ku një person u nis nga spitali dhe u nis për Tiranë. Ka të tjerë që janë nisur për Tiranë apo vetëm për një person flasim? Vetëm një person. Flasim, po dhe kjo si pas mjekve është jashtë dhe zikut për jetën, por të si është nisur dhe Tiranës. Kjo është një lajmë i mirë. Me gjitha të, si u njohët ju me ngjarjen, çfarë ka ndodhur? Dhe sa persona janë, pra sa persona janë të lënduar apo të asfiksuar që kanë patur probleme deri më tani? Sa janë në spital, e dim? Në spital kanë ardhur vetëm 3 veta, ndërsa pjesa tjetër e turnit parë kanë dalë dhe nuk kanë patur probleme me gjendjen shëndetësore. Kështu që vetëm 2 kemi në spital, por që janë jashtë rrezikut për jetën. Kuptoj. Vetëm sanitari që ka qenë po? Në përpara. Është personi më i prekur. Pra saldatori është personi është personi që u nis për në Tiranë, që po vjen në Tiranë me helikopter, ai është personi që është lënduar më shumë. Po është nisur në drejtim të Tiranës dhe është jashtë rrezikut për jetën, sipas informacionit të marrë nga mjekët. Po, kemi të bëjmë asfiksim apo edhe me djegje? Jo, gazrat që kanë shpërthyer aty në minjerë, E kuptova. Tani nuk ka djegje. Çfarë mund themi pikërisht për këtë minjerë në Martanesh? Çfarë ka ndodhur? Ne presim që do të hetohet ndoshta. A kemi bërë një gabim njerëzor? Kanë qenë aty grupe teknike? Kushtet në cilat punohet aty? Gazrat janë pjesë e atyre që ndodhin në minjerë, jo shpesh, por edhe ndodhin dhe kjo është një rast që kanë gjasur gazra, tu ka të bëj me kushtet teknike, po ndodhin dhe kjo ka ndodhur sot, nuk është se ndodhin, të ndodhin rrallë, si duket, nuk e di këtu përma, se pësi ka ndodhur që do ta shohin organet tjera të kompetente, si që është rishmi, apo e tjerë. E kuptoj. Ndërkohë, ka patur panik, i keni shqetësuar familjarët e personave të prekur? Pa tjetër, gjithë edhe banorët e zonës kanë qenë prezent dhe aktualisht nuk kemi njëri brënda në minjerë, shu që situata është normalizuar përveç rastit që kemi që është nisu dhe Tiranës. Shpreson që tjetë ashtu si sonë dhe mjekë. E kuptoj. Mirë, Zoti Alla, unë ju falenderoj.